Come on.
Oh!
Schön, Nuri, dranbleiben, komm, dranbleiben. Go! Bleiben, Nuri! Halbe Minute! Thank you.
Grüße, Luri. Ich stehe dann ran. Thank you.
Përshëndetje gjithë shqiptarinë. Dhe ne shqiptarët dim të regojmë me sport gjithë botës, sidomos këtyre këtu, me këtë qetniku në gjoks. Ka të regova Shqipe në vërtet. Auto time. Alle Auto time.